Në një linjë tjetër do të bashkëbisedoj me mësimdhënësin Fatmir Dervishi, i cili ka filluar tani mësimin online me fëmijët e ciklit të 6 nga fillimi i kësaj jave. Fatmir, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje për ju Merita dhe të gjithë shikuesit e TV-së Tirishit. Faleminderit shumë, përshëndetje edhe për ju dhe gjithë nxënësit e juaj të cilët besoj se po na ndjekin në këto çaste. Ju komplimentojmë për punën e mirë që po e bëni në përgjithësi si staf. Besoj që nuk e keni as ju të lehtë që në këto rrethana të mbani mësimin online, sidomos në lëndën e matematikës, e cila kërkon pra që të ketë bashkëbisedim me nxënësin. Faleminderit për komplimentin, besoj se kemi filluar një sfidë të re, sfidë e cilën është imponuar nga situata aktuale që po mbretëron në Kosovë por në gjithë rrugët doksor. Jemi duke bërë përpjekje që përmes mësimit online të jemi ofër fëmijëve. Me të vërtetë një punë mjaftë vështirë, mirë po Ministria e Arsimit dhe Detyria Komunale ka angazhuar mësimdhënës që patjetër të realizojmë këtë platformë me përmes të cilës do të jemi ofër fëmijëve dhe familjarëve të tyre. Po kemi me të vërtetë vështirësi, sidomos në fillim, sepse ka qenë një angazhim shumë i shpejtë dhe është dashur që të përgatitemi në mënyrë që të jemi sa më shpejt ofër fëmijëve. Ashtu kemi pas të themi bërë 2 javë të mësimit, që është dashur të realizojmë për periudhën e dytë, dhe pas përfundimit të këtyre orëve që kemi mbetur bërë për atë periudhë, do të vazhdojmë me periudhën e tretë, sipas kurrikulës së re gjithmonë. Po, në fakt, cikli nga klasa e 6 filluan mësimin tek nga fillimi i kësaj jave, do thotë gati veç u bë një javë. Me çfarë sfida jeni përballë? Cilat kanë qenë problemet? Besoj që ju e keni pas pak më të lehtë sepse ishin mësuesit të parët që e filluan këtë dhe besoj që u pan aty edhe disa gabime të cilat nuk kanë pas mundësi më pas të përsëriten tek ju të tjerë që e keni fillu pak më vonë. Po, mësuesit kanë qenë të parët që kanë fillu dhe për të vërtet e kanë pas të temi pak më fështisht që sa ne, kanë filluar një javë për para. Mi po, plan programit do të realizuat duke i plëcuar të temi 2 javë të kemi betur bërsh, ndërsa ne kemi filluar një javë mbrapa, pra ndaj edhe një javë mbrapa të temi do të përëntojmë mësimin për këtë periodë, pastaj do të vazhdojmë për periodën e dytë. Kemi pas vështërsi, sepse kushtet në të cilat po realizuat kjo platformë që po mbajnë shkollën model, jemi duke i realizuar incizimet, me të vërtet, po janë kushtet jo të favorshme për momentin, mi po besëm që të përmirësojmë kushtet, edhe ne do t'jemi edhe më të përgatitur, kemi po edhe më shumë kështu që besoj se për çdo ditë do t'jemi, të themi më mirë para nxënësve, më pa gabime si teknike, ashtu edhe profesionale. Në shkollë, ku po mbajmë incizimin, se i përket kushteve tonës teknike janë të themi të mira, kemi dezinfektuos, maska, po mundohme të rëmë distancën afërsisht 2 metrë nga një tjetër, mirë po prapë se prapë disa prejke të temit janë të pamëshme, sepse në klasën ku po gjirojmë, ato kemi qanta, pas të jakën që hekëm, materialet që përdorim për dëmësim një simë që more, pra ndaj po kemi kujdes mirë po një punë një letë, e rëzikë në pak për nëmë simëdhënësit, sepse duke pas prasysh për hapjen e madhe të këti virusi, atër përveç që ne po rëzikohemi, mund të rëzikohemi edhe antarët të tjetë në familjes, dhe se të pastaj mund të përhapin edhe të tjerë. Keni drejt, nuk është letë punohet në këto rrethana, duke i ditë pra gjitha presionet. E përmendët pra presioni i ruajtjes, i mbrojtjes së shëndetit juaj dhe të familjes më pas. Pjesa tjetër, mënyra se si po interpreton, duke i ditë që ke një transmitim televiziv, që nuk është e letë. Dhe pjesa tjetër që mendoj esenca po e më rëndësishmja është ajo se ligjëroni lëndën e matematikës, e cila nuk është fare e lehtë që të ligjërohet në mënyrë online. Këtu po më intereson si po ja delni dhe apo ka paqartësi, cilat po janë problemet, sfidat, pyetjet më të mëdha që i merrni nga fëmijët dhe nga prindrit. Po ndoshta lënda matematikës mund të jetë pak më specifike, duke marrë parasysh që kohën e kemi të limituar. Maksimumi i prezentimit është 15 minuta. Prandaj kemi situata kur interpretimin që fëmijët e kuptojnë më lehtë në simcimore është pak më i gjerë, ndërsa në këto situata ne po duhet të kufizohemi brenda kohës, pastaj edhe mund të harrojmë ndoshta diçka që është interesante për fëmijë, ose të shmangim edhe ndonjë ose të themi të japim diçka tepër që është më pak rëndësishme, mirë po disi po ja dalim, po kemi ndihmën e kolegëve përmes lidhjeve të ndryshme. Po këshilohemi me ta për detyra ndryshme për sërime,
në mënyrë që e përmbajtje të jetë sa më e kuptueshme për fëmijët dhe të shpjegojmë atë që është më e nevojshme, sidomos në këtë situatë. Kemi filluar në bashkëpunim edhe me Komunën e Prishtinës dhe me drejtoreshën e arsimit, nga pak të ndihmoj edhe mësuesve në disa këshilla ose shmangën e të themi disa gabime të cilat janë pa dashur e mësuesve, dhe besoj që në vazhdim gjithmonë e më mirë do të dalin edhe mësuesit edhe ne. Dhe shpresoj që do ta kemi përkrahjen e nxënëse, edhe ata do të çojnë mundin tonë, themi ton hoç, do të angazhohen vetë, por edhe me prindit e tyre, sidomos në këtë kohë kur janë afër. Dhe apeloj të prindrit që bile në këto ditë të kenë një qasje më të mirë me fëmi, të jetë kohë më gjatë që ata bashkëpunojnë me fëmi, punojnë me fëmi në mënyrë që të dalim sa më mirë, dhe që ata t'i shmangim lajmet e tepërta që thënë na kanë lodhur në formë për televizioneve rrjetëve të ndryshme për koronavirusin. Po, çfarë pyetje keni marrë më tepër nga prindrit, çfarë paqartësi ka pas deri tash pikërisht në lëndën e matematikës? Po tani më besoj që edhe gjitha shkollat e Kosovës, po edhe shkollat e Prishtinës edhe shkolla jonë, tani jemi të kyçur në platforma përmes të cilave po komunikojnë me të gjithë fëmijët, me të gjithë nxënësit, përmes platformës që kemi Google Classroom edhe platformën Zoom, me këto dy platforma themi shkollën më tepër bashkëpunon, mirë po kemi edhe platforma tjera, dhe përmes të cilave për çdo ditë po jemi në kontakt me fëmijët, po marrim pyetje nga fëmijët, pastaj detyrat e shtëpisë ata i punojnë, përmes këtyre platformave i dërgojmë, se cilim si mëdhenës ka përgatitur listat me emën bjemër dhe mban shënime për çdo fëmijë që ka po punon në ato lista. Pastaj kemi obligim që në fund të javës të raportojmë ose të dërgojmë një raport të drejtorin lidhje me numrin e nxënësve të cilët janë përfshirë në këto platforma dhe për të cilët kemi marrë detyrat e shtëpisë apo edhe aktivitete tjera. Sa jeni të kënaqur me ato që po respektohen nga ana e nxënësve, pra sa po janë të përfshirë në këtë mësim, sa po i kuptojnë detyrat e obligimet të cilët ju jepen atyre, sepse këtu është esenca, pra apo përfitojnë fëmijët? Po, në mos të modhe po të në fëmijët, mirë po kemi mundësi që përmes atyre platformat që këthejmë edhe për gjigje ose të japim sërime në pyetjet që ata nuk i kanë të kjarta. Pra da e përshpesoj që për momentin, edhe përse është mili, puna është duke shkuar në barë, edhe nëse vazhdojnë dhe në fond, jemi të përgatitur që të vazhdojnë në këtë formë të mësimit. Mirë po shpesoj që të mos vazhdojnë, të ndërpritet kjo rrapje koronit, të fillojnë shërime të pacientet të sëmur, dhe t'i kthehemi bankave shkollore. Mirë po, thashë se njerë, ne jemi të përgatitur, kemi marrë planin e periodës së tretë, i kemi ndarë njësit të cilat do t'i prezentojnë para fëmijëve, dhe kështu jemi të përgatitur që këtë formë të ambojmë deri në fund. Po thashë po lutem që të kemi të mundësi të shërohet më shpejt pacientët të sëmurë dhe të largohet kjo pandemi e cila e ka kapluar globin dhe t'i kthehemi bankave të shkollës. Po, me gjitha të mënyra digitale, të mësuarit online është një metodë që është përdorë momentet caktuara në shumë vendet botës, në vendet zhvilluara. Dhe ndoshta në këtë të keqe, edhe ne si vend kemi përfitu që të trajnohemi, të mësojmë. A shihni të mira nga kjo mënyrë e ligjërimit, e dhënit dhe të marurit njohurive të fëmijët? Po, duke pas parasysh që shumë vendet të botës aplikojnë një mësim të këtill, mi po kisha do është të cekë që ma shumë aplikohet për moshat të rritura studentet, më shumë, mi po edhe për nëzët e shkullës mes, me ndërsa situatën të cilën ne kemi qenë dhe kemi kaluar tash e dy javë që kemi filluar, është pak e vështirë, sepse një formë e komunikimit të këtë tilë me fëmijët të ne nuk ka egzistuar. Kemi pas disa komunikime për mes rritit Viber, mi po në formë të këtë tilë jo. Pra ndaj, edhe pse me shtërësit janë, besoj se herë do kur është dashë të kalim në këtë formë të mësimit dhe të fillojmë gradualisht të aplikojmë. Po pra në mënyrë graduale, gjithçka e përgatitur më shumë, më pas në një gjendje, jo stresi lirisht mund të quaj si që kemi qenë e në këtë periudhë, por në një gjendje që cilë, sigurisht gjithçka do të shkonte edhe më mire më mbarë. Me të vërtet, ka qenë një stres, temi sepse ka qenë shumë shpejt kërkesët e rëzot të punë, ka qenë pak me nga kërkesët mirë, po besoj që dhe dikuja kemi darë mirë, ne jemi duke bërë atë që është në dorën tonë, e kemi përkrajnë e ministrisë të drejtoratit Komunës Prishtinës, sepse aktualisht
lëvizja në përshqyte tjera nuk po është mundur, besoj që dhe drejtorët e shkollave tjera, pas të mësim dhënësit, drejtorët e arsimit, besoj që gjithë janë në koordinë mirë me tjetërin dhe gjithë bashku besoj që do dalim nga kjo situatë pasimarë. Shpresojmë edhe ne tjetë ashtu, suksese juve në punë dhe punë të paljotshme të mbarë. Faleminderit Merita, sugjeroj rastin të përshëndes të gjithë nxënësit, mësimdhënësit, pa marrë parasysh ciklin dhe dëshiroj që kjo pandemi të kalojë sa më shpejt dhe të sëmurët të shërohen më shpejt të kthehen në familjet e tyre. Ju përshëndes dhe faleminderit. Gjithashtu, urimet i kemi edhe ne të njëjta. Faleminderit për atë një herë.